шикуста нарувар, дзянами на чутетами дзяковас. Янта дегура, да та шкатрувара, ме вьетра штепи, так сай ладзе. Quan fem zogun nga Gjakova, jam nga lagja Zekishehu. Natën e dytë bombardimeve, do të thotë tejtën në orën 11 ka fillu ofenziva e barbarëve serb. Kan fillu i kanë mbledh aty në fund lagjës edhe kanë ekzekutu Gjevdet Rakocin, kanë ekzekutu Skënder Gashin me djalin e vllaut, pas 15 vjeçar, kanë ekzekutu dy vllaznit, Nasein edhe Afrim Kocin, kanë ekzekutu Nasein djalin e Qumil Magjunit. Kan ekzekutu edhe dy veta në fund të rrugës aty me emnin Mehmet. Edhe kështu i kanë djegë si po shihen gjitha këto shtëpi këtu, këto djegje, këto masakra. A dihet paafërsisht se sa është numri i ekzekutuar? Numri është paafërsisht 20 veta që i kanë ekzekutuar vetëm këtë lagjën këtu. Është lagja Qyli i Gjakovës këtu. Edhe këtu theksohet se ka pasur të vrarë. Si quani ju? Sani e Glogjani. Sani e, a mund të në thoni disa fjallë rrëth gjitha saj që keni parë dhe vrejtur ju? Po, po. Fillë ka ora 12, që ashtu e mesit natës, kam fillu mi kalë, i kam kalë disa mahalë ma njaltë atje, me datë 27, i orës 11, kam fillu mi kalë mahalën tonë, e në bashkë që te me jënë konë mas pakti, për thonë mas pakti, 200 vetë. Pi tri mahalëve jënë konë 200 vetë. E 4 shpijat, ne ka leshim në parat shpit tjetër që i shkallë një natë më përpare. Mi pështu që ata 200 vetë, fmi, grap, leq. Para militarët serbë dhe policia serbë kanë kallër shtëpi, ishin e për shtëpia e lëpshin mashit. Të më thonë, me shkujt i lëpshin për t'i ekzekutuar? Po, për t'i prarë. Si quën ju? Shqeqim dhe fota. Është kjo rruga e Gurancit, afër gjykatës komunale të Gjakovës. Prave këtu, me vjetra shtëpijën të djegura të shkatrura tërsishtë. Gjendemi në qarshin e vjetër të Gjakovës, pra duke filluar nga lapidari, i cili është shkatruar tërsishtë nga okupatori sërbë. Shifet edhe lapidari vjedhur i Bajram Curit këtu, është shkolla lartë pedagogjike. Pra me këte vepër, policia dhe ushtria serbe ka dashur që tërsisht i humbë edhe gjurmet e qarshisë vjetër e cila është e vjetër me shekuj të tërë. Atë ditën kur undesë, dollat njësit edhe zdo gjera pashtë ndezëm që qëra shkollën nalt objektin kër kemi punu kë shpetoj si objekt kështu të mi, por
është i pastisur mrena, është i shkatrun. Zoti, në ke thuat që kanë dëbuar, kanë marrë pengje të mëdha këtu, në këtë pjesë të qytetit. Ashtu, është e vërtet, kanë marrë pjesën e qabratit, rrugën e qabratit. Nuk dihet ka i kanë asishtë. A ditë kërë në kanë lagu neve, në kanë dëbu për shtepisë, një ndër ata që kanë, i kanë bërë gosë, kanë qenë edhe une. 5 ditë kam qenë i ratisëm, një pjesë, një 19 për i neshë i ka rëshu, pjesën tjetër nuk dihet ka i ka rëshu. Shifet pra edhe gjamia e Hëdumit, e cila është ndërtuar viteve 1400. Ndërkaq, në këtë pjesë tjetër shifet edhe teqja e Bektashive. Hyrja në teqjen e Bektashive. Shifet pra që në tërsi është djegur, shkatruar. Mbrendia e teqës shifet.